Selam aleikum. Aleikum selam, se vjen. Këtu në mes. Qysh ju paralajmërova edhe më herët, jeni të lirë për me inqizu, jeni të lirë edhe ju familjarët me dal pak makamesi, do thot për me i pa. Si që ju paralajmërova më herët, Shukja është një xhamatli yni, një djalë shumë i ndershëm, i një familjes shumë të respektume dhe shumë nderume. Prindi i tij vitin e kaluar ka ndru jetë në kohë pandemie. Është një njeri punëtor, familjar, i cili jeton edhe vepron në Francë, është i martuar me zonjën të cilën e kemi këtu përpara nesh, e cila pas një leximit të saj, pas një shoqërimit të saj, do thotë me musliman, duke ndëgjuar për Kur'anin, duke e qetësu zemrën, do thotë me Kur'anin, ka ardhur në përfundim, duke mos pas as një presion, as familjar, as shoqëror, as gjë, mirë po vetëm nga vullneti se është një Zot dhe dëshiron ta shqiptojë shahadetin dhe të fillon jetën e kësaj bote me plot vlera, po edhe xhenetin e të madhit Allah xhaleshanuhu që e synon kjo dhe krejt neve inshallah. Emni saj? Leriana. Lea. Thuja gjisë, dhe ta në lezonëve shpak. Lea, e ju pika jeni? Tu habitu? Franca. Si arderi për me pranu islamin? Comment il venir jusqu'à quand tu acceptes l'islam? Comment il arrive jusqu'à quand tu acceptes l'islam? Avec le Ouais. Nga bindja. Nga bindja vetë. Mos kina i presion për këtina. Ma shati po më kupton mua. Shumë bukur. Do thot s'ki presion. Dëshiron do thot nga bindja me pranu në islamin. Islami është fe që ta rregullon jetën e kësaj bote dhe të botës tjetër. Apo vjen do lë mami po. Hajde, ngritu. Islami është fe që ta rregullon jetën e kësaj bote dhe të botës tjetër. L'islam, c'est une religion qui va te permettre de mieux comprendre la vie et puis de t'orienter vers le bien de... Islami ta pastron zemrën, shpirtin, mendjen. L'islam, c'est une purification du corps, du cœur et puis de l'esprit. Islami është paqë. L'islam, c'est un... Peace. C'est une partie important voilà. Okay. Islami të mëson për ta dash veten, familjen. L'islam t'apprend à t'aimer toi et puis ta famille. Për ta ndasht edhe gjithë shoqërinë. Et puis pour également aimer tout l'entourage. Islami është me besu Zotin, që është një. L'islam, c'est de croire en Dieu, Allah, qui est un, le seul, I cili nuk ka fillim, celui où il n'y a pas de commencement, de début, I cili nuk ka mbarim, et qui n'a jamais de fin également. I cili ka kriju çdo gjë që shohim edhe nuk shohim. C'est lui également qui a créé tout ce qu'on voit et tout ce qu'on ne voit pas dans ce monde-là. Islami turnon me dasht familjen, L'islam t'aide, t'améliore à aimer aussi ta famille, me respektu çdo besim, çdo komsi, çdo ngjyrë, de respecter toutes les croyances, t'as compris, les couleurs, etc. Po më mirë që kjo po më kupton mua më shumë. Sepse ka thoni ndëgjoj krejt ligjëratat e tua. Islami na urdhnon me respektu xhamien, kishën e sinagogën. L'islam veut aussi respecter les monuments des autres religions également. Sot ti je e barabart me gjithë neve, me gjithë globin musliman. Aujourd'hui, toi, tu es sur le même pied d'égalité que tout le peuple musulman. Nuk ke dhe nuk do të kesh asnjë dallim. Ju jeni motra jon, neve jemi vëllezërit e juaj. Tu n'as et tu n'as pas aucune différence avec les autres personnes. Et à partir d'aujourd'hui, tu seras notre sœur et puis nous, on sera également tes frères. Nga ta shetutje je njeri më I pasur I kësaj bote dhe botës tjetër.
partir de maintenant, tu es une des personnes les plus pures de ce monde et puis de l'autre monde, de l'au-delà. Se besimi I vërtet në Zot do të jetë prezent në zemrën e juaj dhe në veprimtarinë e juaj. Parce que ta croyance envers Dieu sera quelque chose de très important dans notre vie. Të thot tash vin deri te ajo finalja për ta shqiptuar dëshminë. Maintenant, on arrive un peu à la pièce finale pour faire tout Cila do t'ju sjell plot gëzim dhe plot emocion. ce qui va t'apporter beaucoup de joie et puis d'émotion. Et tu parles avec lui, hein, Juste qu'il dit de l'ail doucement. Veç me shku kadal. Po, me shqiptuan shahadetin, do të thot do ta shqiptojmë dëshminë. Maintenant, il va faire la récitation de Shahadet et puis toi, tu vas répéter ce qu'il va dire. Çka të them unë edhe kjo mos e ndi. Qu'est-ce qu'il dit lui, toi, tu répètes exactement. Hajde, bismillah. Ashhadu أشهد an la ilaha أن لا إله illa Allah إلا الله wa ashhadu وأشهد anna أن Muhammadan محمدا abduhu عبده wa rasuluhu. ورسوله. Që do të thot, dëshmoj dhe deklaroj Ce que tu viens de dire, ça veut dire que je déclare, je garantis se Allahu është një. que exactement. Dhe dëshmoj dhe deklaroj Je déclare également et puis je persuade se profeti Muhammed është I dërguar I Tij. que le prophète Mohammed est le descendant d'Allah. Nga ky moment e tutje, obligohesh me obligimet cilat I kemi edhe neve si musliman, me namaz, me agjerim, me zekat e me të gjitha do të thotë këto tjera. À partir de maintenant, tu as aussi les mêmes obligations que nous avec le namaz, le ramadan, les jeûnes, etc. et tout ce qui vient avec. Të këshilloj për të lexuar. Propos de continuer à t'instruire dans ce monde-là. Sepse Islami është fe e leximit, e mësimit, e studimit. Parce que l'islam est une religion de lecture, de compréhension, etc. Allah I shpërbleft, inshallah jeni shëndosh e mirë e takohemi gjithmonë për gëzime e për të mira. Ky e ka amanet që më të ruaj ty sikur I ruan sytë e ballit. T'as compris? Non, j'ai pas Il compris. a pour obligation de te garder toi comme il garde les yeux, ses propres yeux. Autant Sikur që edhe ti njëjtë obligohesh për ta nderuar dhe për ta respektuar. Toujours pareil. Toujours. Zoti ju rujt. Na keni sjell një emocion të veçantë. Zoti ju rujt. Selam aleikum. Hajde. Selam aleikum. Inshallah Zoti ju ruan gjithë e inshallah bëhen shembull atje ku jetojnë dhe atje ku veprojnë, po edhe për shoqërinë tonë në përgjithësi.